Nisim transmitimin për ditën e sotme në një ditë në fakt kur kemi lajme nga gjitha patëm nga mbledhja e Komitetit Teknik të Eksperteve, ndoshta jo ato lajme të mira të cilat të prisnim të gjithë për një lirim masash më të mëdha se sa kaj se sa ndodhëm, por që gjithsesi lajme të mira kishte lidhur me situatën e Covid, pavarësisht në fakt sepse dita e sotme nisim me një lajm të hidhur për ndarjen nga jeta të një prej figurave më të dashura të artit shqiptar, nga ata që kanë qenë personazh në skenë e personazh në jetë, nga ato figura të respektuara nga studentët e nga kolegët e për cilin shkojnë shumë respekte për figurën e tij dhe gjithsa sa i ka dhënë artit shqiptar e ngushëllime familjes së Guljem Rados. Nga ana tjetër, thashë që doli Komiteti Teknik e megjithatë nuk ishte në ato masa e në ato pritshmëri të ngritura, kishte lajme që patën qarkulluar gjatë tyre ditëve që do të mund kishte edhe heqje fare të sa i takon pezullimit të lëvizjes orare nga ora 22 darkës 6 të mëngjesit, por kjo nuk ndodhi. Jemi vazhdojmë në të njëjtat ritme me disa masa lehtësuese sa i takon studentëve që do të rikthehen për konsulta dhe për provime në auditore. Presim në ditët në vijim çfarë do ndodh e çfarë do të pritet të ndodh për turizmin, do të vijojmë të flasim, do ta kemi në fokus edhe këtë aspekt. Në ditën e sotme, duke qenë se e kisha lajmëruar që dje në fakt se për çfarë do të flisnim, ju thashë që ishte një personazh, një grua nga ato të cilat që në daljen e parë në fakt godasin. Janë dinamike dhe gjithçka duan ta rrotullojnë rreth tyre. Ka bërë një këngë së fundi, shumë e komentuar. Cila ka qenë dëshira dhe qëllimi mbas gjithës kësaj, vjen vetë ajo e papërmbajtshmja Lulieta! Mbrëma, mi mbrëma, staj ap, jo, staj ap, quno, staj ap, vjen pra, por, ti Lulin do të se kap. Mi mbrëma, zonjush. Më në fund të kapëm, Lulieta. Mi mbrëma, zonjush, kemi shumë kinge nga afërmi. Lumë Albani që të ka marrë, mi gosë. Ka ditur që ka si dhurë. Ti si në gjallë. Komplimente, zonjush, ku ka më bëndin? Ku të duash, ja, mua ty ku je, Lulieta. Edhe ti në super form. Faleminderit, unë këshu jam. E mbajtur, energjike. Po. Mere me sport, me ecje, me plajsh, nuk mere me lafe në qarë bëm bjeta. Nuk me intereson tjetri. Ma më intereson Luli, eci drejt, qikoj punën time. Po. Dhe këto duket se bërë, ndërkohë që në 25 prill, të gjithë ne e kishim mëndjen të shkonim, kurenim të tyrën qytetare të votonim, e të ndishnim kush fiton e kush nuk fiton ti, jo, planin tënë. Pap, publikove një videoklip. Votova. Aha. Bëra kënga, kishte 3 javë që ishte bërë, nuk e di si ishte komentuar, pak problem ka, unë jam këtu të sjaroj. Do komentojnë, se do kemi shumë miq. Jo, edhe në studio, edhe në Skype. Unë, zonjush e dashur, jam në gjendje të jap shpjegim për ato që i bëj, nuk e thapin kot. Bëj dhe gabime, se unë jam dhe perëndia, kur i thonë edhe gabojnë, gjithë janë të gabushëm. Më pëlqen për këtë që i del për zot veprimeve të tua. Jo, tani njerëzit... Ke pasë ndër të bësh këngëtare? Unë kur kam qenë e vogël, Bjeta kam qenë 6 vjeqe, edhe kemi pas shpi private, edhe në cep të shpis media njëse, s'kishe mikrofona, nuk ashtu, kisha një letër këshu, fletore, edhe bëja të rutuluar këshu, edhe bëja si gyp, edhe kam kënduar një këngë, nuk e di kush është mosha ime mund t'a di. Qpa mjet bukra ka vëndim, qma let larta o me blerim, tra la la, o, sa bukur, je tjera, e kisha qef. Më dhonë, në shkollë me isha me aktivitet, në vitin e parë gjimnaz, kisha qef edhe basketbolin. Kisha shumë qef edhe... Mirë, dinte të kjo që lidhet me muzikën. Ka fjetur në sirtar kjo? Po, shiko, me kalimin e kohës, edhe prindit tanë ishin shumë fanatik. Nuk kishte me thënë të drejten. Unë kisha në geni dhe veshje, nuk vishisha në qikë fundin e bëja me elastik, kur dilja e ngria, sa isha në shpi, e ullja, kur ashu, babaj vindi të është në masë, po kjo qupa naturë proj, nuk është të regë, po pëse rritë është e rëburë? Jo, dhe është shko si delë, më thanë shokët, po jo, i thosha, unë e ullja fundin me zorë, se me lastik ulleshej. Isha majmun, isha njëri prapë, më pëlqen dhe moda. Më nxinin, kur rrita, më nxinin fletrufe, më flisin, qaja, qesha, po që të bëja, kisha në genë, flokët, tani më ka ngellu pengë vetëm një, kur dzirë këngën që ka ma shu,
se them surprizë. Duhet ta ruaj. Si kur nxjerr këngën. Do nxjerr këngën. Jo, jo, po kënga e para, ajo ishte kjo, ishte kështu. Doli, doli pa dashje si puna aty që kalon pak me bar. Si doli, tani na trego. Dëgjoj tani. Si doli pak pa dashje si puna aty që kalon pak me bar. Si thoshin kohën e 97-s ka ngelur me çik, ka ngel pak me bar nga plumi qor. Ku kishte atë pak shumë ngelet me bar. Tani kënga ishte problemi, mua më thret Salsano e falenderoj put bashkë me Rudinën në një intervistë. Për në radio. Tek Top Albania po, Radio. Po, tek Top Albania Radio, fola atë programin që kishin ato, më merë Qimi në telefon, edhe thot qa po bënë, i thash Qimi të lutem se jam me Salsano, do vide unë të Portokallia, ore, Qimi një, e një që po, ka për dhe ka, po, i thash, ore, nuk jam të Portokallia, po qa po bënë, po bëj seks mi tavolin, i thash, qa tha e bëjmë seks i posht tavolinës, jo, jo, i thash, po ke, bendere e bëjmë tu, ishte Paloma Salsano në qirim. Ok, i thash, dëgjoj tani, iki, i thash se jam në xhirim, kur të mbaroj, po desh është një kafe për balë lokalit ku është topi. Po, e dim, e dim. Jo, t'ja shpjegoj me detaj, edhe vjen, unë isha me mbesën ti, me këshim lënë të bëni provë këngën e parë, kënga, kjo doli e parë, këngën që kisha plan. Tha Qimi, ku do vjenu, unë thash u ka në besa enkas, e kemi bërë plan që vjeti, thash po nga pandemia nuk e bëm dot këngën, kam një këngë. Po do vi dhe unë të këndoj, tha, po unë zdi të këndoj, tha, po di, do vi, pa, e diri, tha shumë, provoj, di unë, edhe këshu ndodhi, ikëm të tre, shkuam në studio të nati, edhe bashkë biseduam tani teksi u bë, në konë që jedi Qimi, e bëm teksi në ato, Qimi kishe shumë pak, o tha Qimi, unë do iki, tha, vi njerë tjetër. Unë denja në 4 të natës kam, ta, kam kënduar si punë e bilbilit. Këndosh 4 natës të nxjerë dhe këngën, por paka shumë kënga ka fjalët me një fjalë kur ka myrë hormonin, ngrihet, ullet lampa. Tani, pjesa e Qimit ishte ma jep, ma jep, ma jep është buza. Njerëzit tani ndoshta e kanë komentuar keq. Një pjesë keq, një pjesë mirë, punë për ta. Do, për buzën bëhet fjalë, do më dhoni. Jo, jo, ma je, jo, ta dëgjosh me vëmendje, Bjeta nuk e di ke pas ashtu. Ma je buzën, luri unë për tyra në përputhje pjesë e Qimit. Edhe këtu tani njerëz si kur janë, nuk e di, ca kritika, s'ka djoni përshëndezë ata, por pa buzë nuk bëhet gjë. Buza ti do puthësh fëmijën, do puthësh Albanin. Me buzë ke ndjen do bësh sekse, po su puthe nuk të ngrihet hormoni, nga puthja vjen çdo gjë. Tani ti jemi të drejtë, as edhe profesori e tha. Flet gjithmonë, më pëlqen profesori. Po thua për profesor Gzim Tushin, po, që do ta kemi tani në Skype. Po, po kujdesi, flet gjithmonë, kështu që çdo gjë vjen nga puthja. Edhe çat keqe kishte këtu, as durnova njëri, as shava, as streka. Po kush tha që ka të keqe? Po jo, se janë ngritur, janë dhe ca komente, Luljeta mori grupin e përputhjes. Sa për grupin e përputhjes, si të sqarojnë, unë i them, pasi mbaruam të njëjtën ishte emisioni, mbaruam dhe i them Gilbertës dhe Lindës, Linditës, jo Lindës, vogël. Thashun Qimi ikë merë goca, se ishë një tre vajza që i kishe marej për videoklip. Ku do veni? Po kemi për këngë se Qimi i kishe thënë, sa do, mund duham të mbanim fshehur, të nëzinim surprizë, e mirë. Thanë të do vim dhe në Luli, po deshe Adin, thash shikoni këngën. Tha i Liri, Luli tha po vlajz, do vi, qyqa pa Adin i për mua, thash, këndoni kërceni kë ritmike, është dëgjë unë i thash shumë mirë. Mirë, mirë, dëgjoj Bjetën për tek saj. Unë dua në aspektin personal, ti je Luljeta. Po. Domethën Luljeta që ke vendosur të realizosh të ëndër të ëndër. Ëndra ime kënga ishte dhe basketbolli. Ama, për po. Për basketbollin, s'besoj që do kishte kaq shumë komente rrim këtu. Për teksin, u mendove për shembull dy herë në kuptimin ma jep, ta jap, sta jap, domethën që ti të këndoje, të nxirre nga goja jote një tekst të tillë. Po fare, pse do mendosh atë tekst? Po të pyes. Jo, jo, fare, s'u nuk nor... patë ndonjë merak edhe vetë ose që mund të kish në një keq kuptim, diçka të tillë? No, no, pse do kem keq kuptim? Unë ma je buzën sa të keq e ka. Lampën unë kam thënë që kur kam mirë, ndoshta e pa edhe në videoklip. Po, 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 mund des lampa, unë gritë hormoni, këto janë gjërat e jetës. Këto janë të përditshme. Unë kështu e kuptoj, por unë me mendjen time kështu e kuptoj. Qartë. Edhe fëmijët e vegjin më kapin, kaloi rrugës, edhe sot bile kur po vija nga fjeri për në Tiranë, më kapi një fëmijë duke fuguar me vrap. I thash, pse zemër? Për ty Luli tha se doja të takoj. Ua, i thash, edhe më thon ma jeps. Me fjalë më këndojnë këngën, jam të kënaqur. U pëlqen, është ritmike. Edhe ti të ngrihesh me Albanin, më jese këthe si sport. Ja, bëjmë këtë faleminderit. Faleminderit që ke menduar për mua. Jo, po të gjithë. Do më ngjes tani, duhet të falenderojmë Luljetën. Kush e ndjen muzikën të kërcej? Kënga fal shumë dashuri. Dhe pse ka dalë 25 kur ishin zgjedhjet, që njerëzit mos të zgjishin, të kishin
çik adrenalin. Po, ke menduar për njerëzit. Po, njerëzit kanë kritika, ma i ndjekim të përmbledhura dhe na bashkohen mish në studio po dhe përmes Skype-it diskutojmë për fenomenin Lulieta, fenomeni që është pjesë e një fenomeni tjetër përputhen shumë të suksesshëm dhe shumë të ndjekur në Top Channel që ka thyer kaq e kaq rekorde, por qëndrojmë tani tek fenomeni brënda përputhen plus 40, Lulieta dhe gjithë reagimet që kanë ardhur. Në studio tani me Palomën, si që njohem, Rudina Demneri, për ta prezentuar tamam, Sevim Arbana, Erik Loshi, të falenderoj, Erik, se pavarësisht se në ka e të kundër ta me Lulietën dhe ti e nga ta artist që e thua fjallën, por nuk e lë luftën vetëm luftit Instagrami. Vjene vion, pasaj diskutimin edhe në studio. Profesor Gzim Tushën e kemi për me Skype-it dhe kemi dhe një djalë nga ta që prezentuar ton, po themi publikun. Andrea 80, TikToker, mund ta quajmë, përshëndet nga Italia, Andrea, nga ato që bën gjatë gjithë kohës komunikime dhe komente ndaj çdo personazhi të përputhen dhe na e tregon pas pak Andrea dhe këtë. Por për të ndalur të gjithë reagimet që kanë gjallur Lulieta dhe kënga e saj Staja, profesor Gzim Tushë, dua ta nisim bashkë, sa herë kemi folur në studio lidhur me atë që se të mos flasim për seksin në moshat e treta, nuk e di sa mund ta quajmë në rastin konkret, po pse ka skandalizuar ndërsa flet për seksualitetin një 65 vjeçare si Lulieta? Shko, unë e dëgjova Lulietën edhe e falenderoj dhe për vlerësimin kështu në distancë me gjithë që nuk njihemi personalisht. Po, unë mendoj që duhet bëjmë një marrëveshje fjale për të mirë kuptuar me Lulietën, po dhe me opinionin publik, natyrisht që ka krijuar këtë lloj shqetësimi, për shkak të një lloj provokimi që është mund të jetë esencial dhe që ka peshë në jetën e publikut dhe prandaj duhet ta diskutojmë. Shiko, unë Lulietën e simpatizoj për një aspekt, domethënë kjo ideja e një lloj adoleshence të vonuar që shfaqet tek shumë njerëz të moshës mbi 50 vjeç, qoftë tek burrat, qoftë tek meshkujt, është gjë e keqe, në thelb nuk është gjë e keqe. Domethënë, nuk duan që të plaken, nuk duan që të ecin drejt moshës së tretë dhe të katërt, por duan ta mbajnë veten dhe natyrisht duan të shfrytëzojnë edhe këto komponente që kanë të bëjnë me erotizmin, me seksualitetin, me energjitë, me kombinimin e tjerë. Sigurisht ne jetojmë në një shoqëri liberale dhe natyrisht unë nuk mund të jem konservator të them që Lulieta nuk ka të drejtë të bëj këngë, nuk ka të drejtë të këndoj, nuk ka të drejtë të ligjëroj, qoftë edhe për seksualitetin e saj personal. Trupi është pronë private dhe qejfet e njeriu janë pronë private. Dhe njeriu ka të drejtën të realizojë si të doj ato, në përputhen apo jashtë përputhjes, në jetën private apo në jetën sociale, në jetën komunitare. Megjithatë, ajo që është esenciale, që duhet ta theksoj dhe që për mua, pavarësisht që Lulieta u mundua, më duket pak në mënyrë pak të sforcuar ideja që ma jep Staja etj., një sjellje pak konsumistike, të duket sikur për fytyrimin që pata unë, të pakën më duket sikur janë një supermarket seksi që kërkon kështu, do ma japësh, do ma japësh, kur do ma japësh, sa do ma japësh etj. Ky është perceptimi që shkon në publik. Në këtë pikpamje unë them që pavarësisht se ligjërimi i njeriu është i lirë, në fund të fundit, sidomos kur ne dalim në publik, ka një kod moral dhe një kod social i cili në një farë mënyrë vendos kufi, vendos piketa midis asaj që lejohet dhe asaj që duhet ndalohet, sepse në fund fundit pavarësisht ne jemi shoqëri liberale, e liberalizuar dhe domosdo këto janë frutet e revolucionit seksual që ka ardhur dhe në shoqërinë tonë. Është e vërtetë ajo thotë Lulieta, ne kemi qenë me gjutë të prerë, ne nuk kemi folur dot për seksin dhe për seksualitetin. Ne kemi pasur një hipokrizi, kemi fshehur ato ndjenjat e vërteta, e kemi konsideruar seksin vetëm për përdorim shtëpiak. Por me gjitha të kam përshtypjen që duke e partë, gjithë duke të gjuar, e kam të gjuar disa herë për të kuptuar nuancat që fshien pas këngës, kam më është dukur që nuk ka mundur të shpëtoj një lloj banaliteti dhe më duket që ka shumë pak nuanca erotike ose nuanca të vërteta që mund të ndihmojnë në seksualitetin e shoqërisë njerëzore. Ne, kjo overdoza e seksit, duhet ta theksoj. Shoqëria shqiptare ka tani ka rënë në disa lloj overdozash dhe në një farë mënyrë seksualiteti është bërë fiksimi i njeriu postmodern dhe për këtë janë shqetësuar të gjithë. Jo në kuptimin e keq se seksi është i keq, është shumë i mirë. Po, pra, po
shumë mirë. Këtë do më të ku, po Paloma. Unë nuk jam dakord deri diku me profesor Tushën, duke qënë se në të gjithë botën, kur të gjithë janë të liberalizuar, kanë të drejtën e fjales, kanë të drejtën e shprejes, kanë të drejtën e liris, pra jemi totalisht të lirë të bëjmë qëfar të duam, nuk mendoj se një tekst këngë mund të paragjikohet kaj shumë, kur në gjdo tekst hip-hopit, të gjdo loj zhaneri, ka akoma fjalë më të ndyra se këto. Pra, është një zonjë lirë, përfajson vetën e saj, i pëlqen të jetoj ashtu, nuk është se Luljeta ka një adoleshent të vënuar për mendimin tim, po mendoj se është një person i tjil që në fillim, që ere, është e lirë, beqare, i pëlqen të transmitoj këtë energji tek njerëzit, dhe pse duhet paragjikohet. Unë kështu e shikoj në syrin e një gazetare. Nërsa unë si feministe, në kuptimin më të gjërë të fjallës, jo me nejtë feministe, sepse ka një koncept këshu të gabuar, unë mendoj që duhet të flasim për fenomenin Luljeta, jo të ndalemi të kënga. Kënga muam nuk më duket, muam duket një fenomen, dhe për këtë fenomen duhet të diskutojmë sot. Për mua, unë jam kundër, jo kundër, por e kam parë me shumë skepticizëm dy reality show, si që është Love Story, ku për mua, mendimin tim, si feministe, femra denigrohet, se kemi një sultan që zgjedh. Ndërko që zgjedhja duhet jetë e barabartë. Në këtë kontekst vetëm, unë e kundërshtoj atë reality show. Ndërko kam shumë pikpyetje edhe për përputhen të rinjve, për disa probleme sociale më tepër të edukimit si paraqiten të rinj. Ndërsa, përputhen 40 plus është një gjë tjetër, është një risi, është një, unë do ta komplementoja edhe regjizoren që ka zgjedhur dhe ka ditur të identifikoj Luljetën si personazh e cila do të thotë diçka, dhe ajo e thotë, Luljeta thyen tabut të brezit ton, jemi një brez i mbaruar ku unë mund të them vetëm një fjalë që moshatarët e mia e din shumë mirë, me të dashurin e parë, nëse kishim të dashur, ose burin e parë që kemi takuar, jemi martuar. Kjo ka qenë një realitet. Ne, vajza në mes Tiranës, super të lexuara, super të shkolluara, etjere, etjere. Imaginoni periferit, imaginoni fshatrat, imaginoni sot gratë, 60 vjeqare, mos them 50 vjeqare në fshat. Imaginoni, do me thënë, ku është gruaja sot? Kështu që, unë nuk do me erëmi një detaj e shtë vogël që kënga, sepse banalitetet në këngë që bëjnë muzikantët dhe kompozitorët ka kajtë shumë, ndërsa ajo ishte për fanë e Luljetës, ishte për dëfrim, ishte për përgjërë, ma dje ishte edhe për të thyer këtë tabut. Ishte këtë. Për mua, unë këtu do ngelem, qëfar sjellë fenomeni Luljeta në shoqërinë shqiptare. Jemi fikse tek shpreha që ne bëjmë çfarë ndihemi në shpirt. Po, ajo është një njeri i lirë dhe sot duhet të mëshojmë kësaj që gratë duhet të rrisin, domethënë po të shkosh në Amerikë, që në fillimet e saj. Sëmo sot, amerikanët kanë një slogan që e gjen kudo. It's me, thot, jam unë, dhe 200 kile, dhe shtrëmët, dhe mis, dhe bukur, dhe plak, dhe jam unë. Mund veshmi një funde kur jam 200 kg, e shtrëmbët komplet, mund të lye, mund të mos lye, mund të... Jam unë, është zgjedhje, është zgjedhje. Mund të kundërshtoj vetëm për diçka, që mendoj që nuk është fenomen i vogël muzika, muzika është fenomen i vogël, madh. Është muzika, është e kapur për të përputhur detaje, muzika është gjithçka, se është ushqim shpirti. Muzika ka shumë, që është bërë si në tekstet e hip-hopit, si në tekstet e muzikës letë, prapë në kërë muzikës letë. Ka tekste banale, do me të shumë. Që ka banalitete, është zjetë e gjithë cili të bërë që farë në dojë. Qëfar të revoltoj, Eri? Pra në momentin këtë se paragjukon, Eri. Ndje u e lirë që të replikosh, o? Unë jam e lirë, se më mua këshu ma ndjen, këshu e këndonjë. Kini pagja akoma, ju? Eri, do në të qëfar të revoltoj, për të kam komentuar fare dhe jo vetëm për këngën e Luljetës, për këngën e askujt, asnjë produksion çfarë ka dalë. Unë replikoj në lidhje me atë që na bëhet, domethënë mos respektimin ton si artista të vjetër, që jo vetëm unë, po shumë këngëtar të tjerë të lënë shumë pasdore mbrapa dhe mos respektim nga kush? Mos respektim nga kush? Ngatrimi i gjërave që bëhen, sepse ti futesh në një
qoftë një reality show dhe futesh për të bërë diçka, për të marrë famë dhe për të hedhur trampolin diku tjetër. Në rastin e Luljetës, ajo gjithmonë sfondo duhet jetë sfond, nuk është vetëm për punën, televizioni ndihmon për të vazhduar më tej. Në përgjithësi muzika ka një lloj komercialiteti dhe kanë dhe ato tregjet e vete, edhe ato që janë banal në tekst, edhe patjetër që shiko, janë gjëra të ndara sepse këngëtarët për shkak kanë 15 vjet që këndoj live dhe do vazhdoj prapë edhe 15 vjet tjera. Domethënë nuk jam si puna se fluçkës së puni që ngrihet çfarë dhe unë. Po prandaj ke 15 vjet, sepse kjo është ide, domethënë ka profesion, nuk është se kam, nuk e shoh vetëm si pasion. Unë jam kundra do më thënë fryrjes i gjërave, jashtë profesionalitetit dhe jashtë zhanërve që i takojmë personave, që nuk e bëjnë, që nuk e shohin për qef këtë punë, për e shohin për të futur si profesion. Nga trojnë profesionale, nga trojnë role. Luljeta s'këndoj si këngëtare. Luljeta, në rrasin Luljetës nuk është si këngëtare, se Luljeta është një me të futuar, që shpërdojnë mundësin. Jo, jo, më bjen keti, po, unë të digjoj dhe të kuptoj, zemë. Por ideja është, do më thënë, që në momenti që futen dhe nga trojnë, do më thënë pasionin, me profesionin. Kjo është vërtet, tjetër gjë. Tu për këtë ngrihet zërin. Po. 2 sekond. Okay. Po Andrea. Po, përshëndetje të gjithëve. Ju përshëndet të gjithëve aty në panel. Atëherë unë me Erikun doja të kundërshtoja diçka të vogël, sepse unë si publik që e shikoj çdo njeri është vërtet që ka të drejtat e tij të bëj atë çka ai ndjen mirë. Për shembull, si thotë Eriku që jam kundra që mos të bëhen këto gjëra nga mos të ngatrohet pasioni nga profesioni. Por dua të shtoj edhe diçka tjetër dieta. Unë për Luljetën dua të them me gjithë respektin e moshës që ka zonja, unë dua të them kështu ja, që kanë gatruar është vërtet që ne si publik emisionin e përputhen, e shikojmë për një diçka për atë format që ai është krijuar. Dhe edhe unë nuk jam dakord që të shkosh në një televizion, të krijosh, domethënë të hysh për një gam tjetër ose të hysh për një qëllim tjetër dhe të bësh diçka tjetër, sepse edhe ne si publik. Po pse, më fal një sekond. Më fal një sekond Andrea. Domethënë, cili është qëllimi që mendon ti dhe qëllimi tjetër? Domethënë sepse nëse marrim për atë që tha Sevimi pak më parë, domethënë kjo është brenda fenomenit. Brenda fenomenit Luljet e gjitha. Domethënë çfarë dy personazhe përputhen që bëjnë një këngë bash. Dieta, unë e shikoj kështu Dieta. Shiko tani, në përputhen Luljeta ka bërë aplikimin për gjetur aty. Po s'ka bërë si këngëtare. Po shumë mirë. Shumë sa. Dakor, tani. Kjo do të thotë që e penalizon ti jetoj. Po s'bëjmë këngëtare dhe tu vesh ti, unë s'jam këngëtare. Nuk e penalizon ti jetoj Luljetën, por do të di diçka Paloma. Ne kemi një publik që atë emisionin ndjekin për një qëllim tjetër. Shumë mirë. Luljeta ka krijuar shumë popularitet për këtë pjesë, mos priti biznes nga Luljeta. Luljeta e shfrytëzon këtë mundësi sepse është Luljeta, i pëlqen të jetojë dhe të vazhdojë ndaj fazat e vetë mbajt karikuar në mënyrat e veta, mos e merrni se është biznes ky. Jo, edhe unë nuk e kam marrë. Të paktën në rastin e Luljetës. Po jo, një moment, ju lutem, një moment ku dua, po Luljeta më njëherë do ta jap fjalën. Një moment që mendoj unë që duhet bëjmë një ndarje. Pra, pjesëmarrja e suksesshme në përputhen plus 40, emision shumë i suksesshëm, është një gjë. Se çfarë bën individi jashtë studioves të Top Channel është një gjë tjetër. Pra, në një pasion të saj, që sigurisht e bën në një moment populariteti, do mos harrojmë patjetër këtë. Por janë dy gjëra të ndara. Pra unë jam Bjeta moderatore këtu në Ftesë në 5. Ma jep truri, që s'ka për ndodhur ndonjëherë, të bëj një këngë, po janë dy gjëra të ndara, domethënë. Të pjesë mos ana drejt. Domethënë, çfarë problemi ke ti me Luljetën? Me Luljetën që ka këtë popularitet, është personazh shumë i ndjekur në përputhen plus 40. E ka krijuar popularitetin dhe do ta shfrytëzoj. Patjetër, pra, patjetër, dhe ka bërë të këngë. Ku është problemi këtu? Edhe portokalli jam më marrë ty. Po kisha bërë në skenar. Kjo jam. Po. Unë doja të bëj. Mos vit se vendin tënd ose të tjetër. Unë doja ti bëja një pyetje zonës Luljetës. Po mi më motre, pa u futën në përputhen. Nuk pam për shembull një të tillë gjë, të tillë fenomen, le ta quajmë që ti e ke bërë tani. Dhe nuk kam kundërshtim atë që ti e ke bërë. Se ti duhet të bësh diçka, mjafton që atë që ti e bën të ndihesh mirë. Jam dakord. Po a nuk mendon për shembull që për post moshës tuaj, dhe se nuk dua të bëjm, nuk dua të. Ai thon për moshën, unë jam 20 vjet zotëri, unë veten kshu e ndjen. Mendoj të bëj artiste madhe. Nuk i marr
Po jo pse është kaq vjetër dhe duhet ta bëj. Angjëlçi kemi atë. Sepse unë kam kritikuar shumë në rrjetet sociale. Për çfarë pra? Dakor, për kritika Luljeta ka gjithë zonjlik ka ardhur në studio për t'ju përgjigjur. Gjitha kritikave ishte shumë hapur. Cila është kritika? Me skutrë aty s'kishe lehtë, dile aty ta belqitje. Kam qenë zhvilluar, emancipuar dhe kjo ja. Po ato statuset për çfarë i bën ti për shembull? Pse? Sa cila është arsyeja që bën ti statuset? Për të tërheqë vëmendjen pra. Po, arsyeja që ti do të tërheqësh vëmendjen. Kërkon vëmendje. Bjeta, kërkon vëmendje. Secili nga ne e shfrytëzon jetën si ti vi. Sepse kemi jetuar, kemi audiencën tonë, siç ke ti audiencën tënde, kemi popularitetin tonë, në çdo lloj forme e kemi ndërtuar me forca dhe krahët dhe mundin tonë. Ashtu siç kemi krijuar simpatitë e publikut, ashtu si krijon dhe ti, kemi të drejtën tonë ta shfrytëzojmë. Se fundi a fundi siç do të jetosh ti, do të jetojmë, duam të jetojmë ne, do të jetoj zonja. Dhe nuk mendoj se kam ndryshuar ndonjë gjë zonja, sepse ja kam parë dhe fotot e kaluara dhe jetën që bënte, nuk është se ka ndryshuar ndonjë gjë nga çka qen përpara dhe ç'është tani. Po ju po edhe po ta ndryshoj çfarë të keq që ka edhe sigurisht po ta ndryshoj se këtë. Nuk po kuptoj. Nuk po kuptoj. Je shumë jetë ti ka bërë apo po shpërputi apo do të gjitha këto. Po se tash do të më kushtoj. Kjo ajo që ka haje, jo, nuk jam fare loçë ka bërë. Profesor Gzim, profesor Gzim Tushe. Në standa. Po plasim dhe pe pas vjenam për çu jam problem, ndjen çu e bëj. Gjella. Ai se nga mina mend. Andrea, ja një moment lutem ta dëgjojmë dhe profesorin. Se këtë ka zani i debatit është shumë i madhë dhe nuk përzijet shumë e lukë kafeje, se është shumë i madhë. U kapëm nga preteksti i një këngë që është bërë dhe po diskutojmë disa gjëra që kanë të bëjnë me tipologjinë e ligjërimit në një farë mënyrë dhe të ndikimit të mesajëve. Paloma ka të drejtë në është të drejtën e saj të gjykoj dhe ka gjykimin e saj pa kufi, thot, nuk ka asgjë të ndaluar gjithë shka është e lejuar. Nuk është kështu, nuk është kështu. Unë jam partizan i liberalizmit dhe besoj që në shoqërinë shqiptare. Kush ndalon profesor? Profesor Tushe. Ja, më duaj vetëm një përgjigje dua. Si i mendon ti deri më tani artistët e zhanerit hip hop që nuk kanë lënë fjalë, po fjalë të ndyr pa përfshirë në tekstet e tyre? Ma shpjego pak. Të lutam. E tash falom. E para një që ne nuk mund të dalim jashtë konteksteve shoqërore, kulturore dhe tipologjike. Ka ligj që ndalon këtë, profesor Tushe. Ka ligj, mas ligj as gjë. Ka ligj që ndalon këtë. Po, ai që e pëlqen e dëgjoj. Dakor që morali është personal, të vërtetë moralin e saj të personalizuar dhe unë respektoj. Ti pra ka mendimin individual, nuk mund ta para. Kam Luljetën, e kam me ty. E kam me tani Paloma, nuk e kam me Luljetën. Luljeta është koherente në personalitetin e saj dhe po bën atë që mendon që ka menduar që shpejt dhe përvajdo. Shumë një bravo i qovë dhe e vlerësojmë të gjë. Kësa mesajë që ti përpikesh në mënyrë të sforcuar, të thua që nuk eksiston asë një gjë e ndaluar dhe gjithë shka është e lejuar, kam përshtypjen që nuk të ikon mirë. Dhe duke atër, profesor, të usha, unë në një pik nuk isha dakord me ty, më falë që të ndërpreva. Thjesht tek interpretimi dhe këngaj që soli zonja Luljeta, duke qënë se është tipi saj, është natyra e saj, dhe nuk është se zonja Luljeta ishte një personin ndrojtur në studio, dhe soli një këngë që na habitit gjithve. Luljeta është kjo. Si do t'ja bëjmë atyre që këndojnë, ata të tjerët që kanë, do me thënë, tekste ordinere nga më të flutë, që pretendojnë dhe e shfrytëzojnë punën e tyre duke u bërë epiqëndra. Kënga është estetikisht e kënaqshme për publikun dhe i shërben njerëzit. Është Luljeta, është personazh, është Luljeta, jemi mësuar që Luljeta flet pa dorëza. Do ta nisim bashkë, na duhet të shkojmë menjëherë në një ndërprerje publicitare pikërisht me këtë që edhe nëse do të ishte e ndaluar nga pikpamja morale e shoqërisë, siç thot profesor Tushi, duke qenë se një 65 vjeçare po këndon dhe po përdor seksualitetin, po themi në një tekst këngë, se jemi mësuar ne me tekste zogu më i mirë prej krejtëve, apo me të pasme, me të përparme, me miliona kritime, por mundi me emra se ka lloje. Të pastrën, atë që ne mendojmë që na përqafon, që na banë gjirin ton, që na gatuan, që na edukojnë, kur shohim gjyshen që flet për seksualitetin, ndodh ka gjithë revolta. Dhe nëse është ndaluar, a është ky në fakt shembulli profesor që po e thyen këtë tabu në fakt? Mbas publicitetit.